Si zakonisht, kryesisht i ftohtë kryeministri Hashim Thaçi, kur nuk don të përgjigjet në një pyetje të caktuar të gazetarëve, thjesht nuk përgjigjet. Zotri Thaçi, kemi informacione se sot forcat rrosullë dhe ato tek fort janë nisur drejt Veriut. A është kjo një aksion i ri në këtë pjesë për të shtyrë rend dhe leq? A mund të përsërisë shumë dhe herë? Kemi informacione se sot forcat rrosullë dhe ato tek fort janë nisur drejt Veriut. A është e vërtet kjo dhe a është kjo një aksion i ri në këtë pjesë? Unë fillimisht dëshiroj përsëri ta falenderoj kryeministren e Kroatisë Kosor për qëndrimin në raport me Kosovën vazhdimisht. Kemi informacione se sot forcat rrosullë dhe ato të kforët janë nisur drejt Veriut. Unë fillimisht dëshiroj përsëri ta falenderoj kryeministren e Kroatisë Kosor për qëndrimin në raport me Kosovën vazhdimisht.